Ky shtet merr vendim u gjen punë sorrave. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Sorrat po angazhohen për të mbledhur filtrat e cigareve nga rrugët dhe sheshet e një qyteti suedez si pjesë e një nisme për uljen e kostos për këtë punë. Si shpërblim marrin pak ushqim për secilën cigare që e vendosin në një makinë të dizajnuar nga një kompani e re në Stertlje, afër Stokholmit. Ata janë zogjtë të egër që po marrin pjesë vullnetarisht, tha Christian Gunther Hansen, themelues i kompanisë Corvid Cleaning, e cila qëndron prapa kësaj metode kreative. Ata janë zogjtë të egër që po marrin pjesë vullnetarisht, tha Christian Gunther Hansen, themelues i kompanisë Corvid Cleaning, e cila qëndron prapa kësaj metode kreative. Fondacioni mbaje Suedin të pastër thotë se më shumë se 1 miliard filtra cigaresh të përdorura lien në rrugët e Suedis çdo vit, duke përbërë 62% të gjitha mbeturinave. Fondacioni mbaje Suedin të pastër thotë se më shumë se 1 miliard filtra cigaresh të përdorura lien në rrugët e Suedis çdo vit, duke përbërë 62% të gjitha mbeturinave. Qyteti ku po realizohet projekti shpenzon 20 milion krona suedeze ose rreth 9 milion euro për pastrimin e rrugëve. Gunther Hansen vlerëson se metoda e tij do të mund të kursente të paktën 75% të kostos që ka të bëjë me mbledhjen e filtrave të cigareve të hedhura në qytet. Autoritetet lokale janë duke zhvilluar fillimisht një projekt pilot para se ta marrin vendimin për zbatimin e kësaj metode në tërë qytetin.